Një moment i pazakontë gjatë një emisioni bëri që intervista mes Jozit dhe moderatorit Shpëtim Desku të tërhiqte vëmendjen e publikut. Ish-banori i ftuar në një emision, gjatë bisedës mes tyre u krijua përshtypja e një debati të tensionuar. Në një moment, Joz Marku iu drejtua moderatorit me fjalët: "Zotëri, je tu ma qorru, je tu m'kalu në një tjetër, po kaloj në nervozizëm." Nga ana tjetër, Shpëtim Desku iu përgjigj: "Mendon se po më tut mu?" Ndërsa më pas të dy u ngritën nga vendet dhe u afruan ballë për ballë duke shkëmbyer disa fjalë. Megjithatë, situata rezultoi të mos ishte reale. Më vonë, u bë e ditur se gjithçka ishte pjesë e një skene të planifikuar paraprakisht mes tyre dhe nuk kishte të bënte me ndonjë konflikt të vërtetë. Video e momentit është shpërndarë në rrjetet sociale, ku fillimisht ngjalli reagime të ndryshme, përpara se të sqarohej se bëhej fjalë për një shaka të organizuar nga protagonistët e emisionit. Na duhet t'ju kujtojmë se Joz Marku, për sa kohë ishte në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, u kthye menjëherë në sensacion, duke krijuar shumë fansa, për komunikimin e tij të drejtpërdrejtë, por edhe për lidhjen me Loredana Bratin, lidhje e cila u mbyll sapo përfundoi spektakli i shtëpisë më të famshme në Shqipëri.